Ju përshëndes, nderuar shikues, to janë lajmet e mesditës në Top Channel. Fillimisht shohim titujt kryesor. Vendodhja e dy anijeve të dyshuara me mbetje toksike që mediat ndërkombëtare thonë se po kthehen në Durrës nuk është ende e qartë. Prokuroria në Shqipëri po heton kompaninë Kurum për kontrabandë me mallra të ndaluara, por pikëpyetje për rastin janë ende të mëdha. Komisioni Ankimimeve dhe Sanksioneve në KQZ vijon sot me shqyrtimin e kërkesës së koalicionit Bashk Fitojmë, i cili kërkon pavlefshmërinë e zgjedhjeve të pjesshme për Bashkinë e Imarës. Zbardhe e dëshmia e efektivit të policisë Erjon Goxhara, i cili u vedorzua një ditë më parë në polici, pasi plagosi me armën e shërbimit inxhinierin e erës Lorenz Costa. Ngjarja e ndodhur në komunën e Parisit po hetohet si një krim pasioni. Guvernatori Minnesotës Tim Walz pranoi nominimin e partisë së tij për të kandiduar për zëvendës president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në fjalimin e tij, Walz u drejtua veçanërisht të shtresës së mesme të amerikanëve, për cilët tha se Kamala Harris si presidente do t'ulte taksat. Lufta në Gaza duket se nuk do të ndalet. Marrëveshja për një armpushim mes Izraelit dhe Hamasit që po ndërmjetësohet nga Katari dhe Egjipti ka dështuar. Presidenti amerikan Joe Biden nuk e ka pritur mirë lajmin, duke kërkuar kryeministrit izraelit që të bëjë më shumë lëshime. Vendodhja e dy anijeve të dyshuara me mbetje toksike që mediat ndërkombëtare thonë se po kthehen në Durrës nuk është ende e qartë. Prokuroria në Shqipëri po heton kompaninë Kurum për kontrabandë me mallra të ndaluara, por pikpyetjet për rastin janë ende të mëdha. Shkojmë tani direkt me gazetare në Top Channel, Vali Qyrfyçi, për të mësuar më shumë mbi akuzat e bëra publike një ditë më parë. Të përshëndes, Vali, ndërkohë që ka nisur hetimi për Kurumin, a kemi ndonjë informacion mbi vendodhjen e dy anijeve të dyshuara me mbetje toksike dhe çfarë thonë autoritetet shqiptare? Përshëndetje, Ardi, u ndodhen pikërisht para prokurorisë juridiksionit të përgjithshëm Durrës, e cila ka nisur një hetim që nga data 16 gusht, atëherë kur skandali i eksportit të mbetjeve të rrezikshme toksike nga Durrësi drejt Tajlandës u bë publik, fillimisht nga mediat ndërkombëtare dhe më pas edhe nga Top Channel dhe mediat e tjera, dhe ndërkohë prokuroria raportoi se ka nisur hetimi pasi materialet u referuan tek ajo nga dritoria e përgjithshme e doganave që më herët kishte pranuar për Top Channel se ka një hetim në lidhje me këtë eksport të mbetjeve toksike që ishte drejtuar drejt Tajlandës, pasi më parë më katër korrik dy ngarkesa me dy anije të linjës së kontejnerëve ishin drejtuar drejt porteve të Triestes dhe Pireut për të marrë më pas nga këto ngarkesa nga anije të tjera të linjave të shoqërisë ndërkombëtare të transportit detar MSC. Aktualisht bëhet me dije se një nga anijet është bllokuar në portin e Singaporit, në një nga portet e Singaporit, ndërsa tjetra ende nuk dihet, por shoqëria transportuese e tyre ka deklaruar zyrtarisht se do t'i kthejë këto mbetje në Shqipëri, ndërkohë që hetimet që ka nisur nga prokuroria e Durrësit dhe duhet thënë se këto hetime po drejtohen nga drejtuesja e re e kësaj prokurorie, Suela Beluli, e cila e ka marrë detyrën në fund të korrikut, kanë nxjerrë në pa një detaje të reja të rënditse mbi këtë skandal që përfshin mbetje toksike të cilat në fakt duhet të asgjësohen nga prodhuesi, kompania Kurum, por që janë kthyer në mbetje të cilat po tregtohen ndërkombëtarisht për arsye fitimi. Hetimet vazhdojnë dhe një ditë më parë bëhet me dije se është marrë në pyetje edhe Gjovana Sokolaj, drejtuese ekzekutive e firmës Sokolaj, e cila i ka blerë këto mbetje nga firma Kurum, por si oksid hekuri. Hetimet janë në vazhdim dhe priten detajet të tjera në lidhje me këto.
Në rregull, Vali Qërfyqi direkt nga Durrësi do të marrim më shumë informacione në vijimësi për hetimet që po zhvillohen për dy anijet me mbetje toksike. Komisioni i ankimimeve dhe sanksioneve në KQZ vijon sot me shqyrtimin e kërkesës koalicionit Bashkëfitojmë, i cili kërkon pavlefshmëri për zgjedhjet e pjesshme për bashkinë e Himarës. Gjatë parashtrimit të pretendimeve, një ditë më parë juristi i Partisë Demokratike Francin Uri kërkoi nga Kasi hapjen e kutive të votimit për të shqyrtuar materialet zgjedhore, kërkesë e cila do të shqyrtohet sot. Lidhemi direkt me gazetaren e Politikës Elda Menga për të mësuar më shumë detaje. Elda, të përshëndes, kemi një vendimarrje për kërkesën e bërë nga opozita për hapjen e kutive të Himarës dhe cilat janë qëndrimet e palëve në mbledhjen e sotme? Ardhi në pak, Komisioni i Ankimeve dhe Sanksioneve ka marrë pak minuta pushim për të vendosur mbi kërkesën në opozitës për hapjen e kutive, por duket se kjo vendimarrje tashmë është marrë për shkak se në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve kanë ardhur të gjitha kutitë e votimit, 36 kutitë e votimit të bashkisë së Himarës, ku brenda ndodhen jo vetëm fletët e votimit, por edhe materialet e tjera zgjedhore, të cilat kanë të bëjnë me proces verbalit dhe regjistrat e pletëve të votimit. Por opozita ka një kërkesë specifike, jo për rinumërimin e votave, por për të hapur këto kuti dhe për të shqyrtuar dhe për të verifikuar regjistrat e posaçëm të 36 kutive të votimit e po ashtu edhe proces verbalet për të konstatuar si pasaj parregullësit të cilat i kam mbledhur përgjatë ditës së votimit. Argumenti kryesor i përdorur nga koalicioni Bashkëfitojmë dhe juristi i tyre Francin Uri në mbledhjen e kasit, si një ditë më parë dhe ashtu ditën e sotme, është i njëjtë, do duhet të hapen kutitë të votimit, pasi sipas tyre janë konstatuar parregullsi, duke nisur fillimisht me një numër të madh të personave, të cilët sipas tyre nuk kanë mundur të votojnë për shkak të kartave të identitetit të skaduara. Edhe ata persona të cilët kanë rinovuar sipas opozitës këtë kartë ID në momentet e fundit, nuk janë lejuar të votojnë. Po ashtu ka pasur sipas tyre edhe spostim të zgjedhësve në mënyrë të habitshme dhe absurde si pas tyre, vetëm pak ditë pasi dekreti i presidentit u shpall, ku presidenti Bajram Begaj caktoi dhe datën 4 gusht si ditën e zgjedhjeve në Himarë, po ashtu ka pasur edhe lëvizje të tjera përgjatë tyre ditëve të zgjedhësve. Si pas Francin Nurit, juristit të koalicionit Bashkëfitojmë, numri i personave të cilët nuk kanë mundur të votojnë për shkak të problematikave të ndryshme, është më i lartë se diferenca prej 1477 votave të cilat e shpallën Bagjel Tavon, kandidatin e Partisë Socialiste si fitues në bashkinë e Himarës, e për këtë arsye ato kërkojnë që të verifikojnë të gjithë të parregullsi në mënyrë që të anullohen zgjedhjet në Himarë dhe të përsëriten. Kujtojmë ardhi se në këtë betejë paktën ditën e sotme është i vetmi Francin Uri që po mbron të paktën rezultatin dhe kontestimin për bashkinë e Himarës, pasi nuk ka ardhur përfaqësuesi PPDN-s, kreu i kësaj partie politike, Vangjel Duli, i cili një ditë më parë ishte krah jurist të Partisë Demokratike, e po ashtu në mbledhjen e sotme mungon edhe juristi i Partisë Socialiste Eridian Saljani, i cili kundërshtoi procedurën që po ndiqet, madje duke kundërshtuar edhe kërkesën si të pabazuar në ligj të Partisë Demokratike, pasi sipas tij më parë duhet të shqyrtohen provat, Partia Demokratike e po ashtu antar të koalicionit Bashkëfitojmë duhet sillnin provat e fakte bindë në mënyrë që të bindin kasin e po ashtu dhe përfaqësuesit të tjerë që të hapnin kutit e votimit. Pak minuta pritet që të nisë edhe mbledhja kasit, ku tashmë me sa duket vendimi është i marrë për shkak se edhe kutit janë këtu, do të procedohet me vendimarrjen e kasit për të hapur kutit dhe për të parë nëse qëndrojnë pretendimet dhe akuzat të opozitarve apo jo për të ndryshuar edhe rezultatin e bashkisë së Himarës. Mirë, do të marrim më shumë informacione në vijimësi apo kas të ketë një vendimarrje për zgjedhjet në Himarë. Zbardhe dëshmia Erion Goxharës, efektivit policisë që u dorëzua një ditë më parë për të përballur me akuzën e plagosjes e një 45 vjeçari në Tiranë. Detajet për ngjarjen që po hetohet si një krim pasioni na jep tani gazetaria Top Channel Doriana Bezat. Përshëndes Doriana, çfarë ka deklaruar efektivi Goxhara pas vetë dorëzimit në polici?
Përshëndetje Ardi, pavarësisht se kjo ngjarje është referuar në prokurori për vrasje me paramendim e mbetur në tentativë, efektivi i policisë Erjon Goxhara, tashmë i arrestuar para oficerëve të agjensisë mbikëqyrjes policore, është kujdesur të deklarojë se takimin me Lorenz Kostën, me cilin kishte një konflikt për motive të dobta, ka qenë i rastësishëm. Ai nuk e ka paramenduar sulmin me armë ndaj tij. Në dëshminë e tij ai ka thënë se gjatë të hënës ka qenë në zonën e komunës Parisit i shoqëruar me të dijen, ku është ulur në një prej fast food-eve të zonës, duke konsumuar diçka ku pranë tavolinës së tyre ka kaluar dy herë Lorenz Kosta, që sipas tij e ka provokuar, çka i ka bërë atë që të humbë arsyen dhe pasi është ndarë me të dijen të qelloi 6 herë në drejtim të tij. Në dëshminë e tij oficeri i policisë ka thënë se nuk ka tentuar në asnjë moment eliminimi fizik të Kostës, prandaj ka qelluar në gjymtyrët e poshtë me të tij për t'i shkaktuar dëmtime, por jo për t'i marrë jetën. Pas ngjarjes ai thotë se ka telefonuar të birin dhe me një taksi është larguar në drejtim të zonës së Thesarit, ku është ndeshur me një punonjës policie i cili e ka kërcënuar me armë dhe i ka kërkuar që të qëndrojë, por ai është përgjigjur se më mirë të vriste veten se të bënte burg për krimin e kryer. Sipas dëshmisë së tij, ka qëndruar për disa ditë në zonën e Dajtit, i pashoqëruar nga askush dhe pasi është qartësuar për situatën, ka vendosur të vedorzohet dhe të vijë për para drejtësisë shqiptare. Po, këto ishin disa nga detajet e dëshmisë policit Goxhara. Ndërkohë, Doriane, le të mbetemi te kronika e zezë. Në kryeqytet është goditur një rrjet prostitucioni. Kush janë të arrestuarit dhe si u zbuluan nga policia? Po, Ardi, në fakt edhe televizioni ynë ka kryer disa kronika, ka transmituar në lidhje me një faqe të quajtë Rescore Tirana, ku vajza nga vendet të ndryshme, kryesisht ato të lindjes, vinë në Shqipëri dhe ushtrojnë në prostitucion. Një rast i tillë është zbuluar nga policia e Tiranës, e cila ka nisur procedimin disa muaj përpara për këtë aktivitet dhe ka mundur që të vërë në pranë nga një shtetase kineze 52 vjeçare të quajtur Yong Yong, e cila në bashkëpunim me një tjetër 32 vjeçare, e cila është shpallur në kërkim, po edhe ajo me komsi kineze, që merrnin vajza dhe i bindin që të ushtronin prostitucion në kryeqytet, duke u mundësuar edhe ambiente, po ashtu edhe klient, duke i gjetur në faqen e Skor Tirana, ku publikonin materiale foto dhe video provokuese të këtyre vajzave, të cilat më pas gjenin klient duke kontaktuar nëpërmjet telefonit. Por ky hetim i policisë së Tiranës zbuloi se jo vetëm ushtrimi prostitucionit, por dy kineze që tashmë janë identifikuar nga policia mbanin këto vajza edhe nën presion, kur ato vendosin që të largoheshin nga ky rrjet prostitucionit dhe të mos e ushtronin më këtë profesion, ato i shantazhonin duke ju dërguar familjarëve të tyre apo duke i hedhur në rrjetet sociale fotot dhe videot të krijuara me qëllim për t'i hedhur në faqen e Skor Tirana. Në një nga rastet e dokumentuara nga ana e policisë së Tiranës, një prej vajzave ishte detyruar të paguante 15.000 euro që të dilte nga ky rrjet prostitucioni. Për vajzat të cilat janë gjetur në këtë banesë ku është ushtruar kontroll nga policia e Tiranës, janë proceduar në gjendje të lirë, ndërsa një prej kinezëve është arrestuar, ndërsa tjetra është shpallur në kërkim. Mirë, ishim me informacionet më të fundit nga Doriana Bezat. Parku Kombëtar Divjak Karavasta ka pritur vetëm gjatë korrikut 67.000 vizitorë. Lajmin e jep Kryeministri Edi Rama përmes një postimi të shpërndar në rrjete. Kryeministri ka publikuar një video me pamjet mahnitse nga Parku Kombëtar Divjak Karavasta, i cili vitet e fundit ka tërhequr vëmendjen jo vetëm të vendasve, por edhe turistëve të huaj. Hapësira e madhe e pyllit me larmin e florës dhe faunës, laguna me shpend të shumt ku mbretron pelikani kaçurel, si dhe via bregdetare e plazhit e bëjnë Divjakën një destinacion të preferuar në çdo stin të vitit. NATO-ja është e shqetësuar për sigurinë në Kosovë. Deklarata u bë nga ndihmës sekretari i Aleancës, i cili u takua me krerët politik në Prishtinë dhe Beograd, ndërsa apeloi që të dyja palët frenohen përpara akteve ekstreme, siç ishte sulmi në Banjsk një vit më parë.
Situata e sigurisë në Kosovë përbën shqetësim për NATO-n, çka u dëshmua qartë dhe nga thirrjet që ndihmës sekretari përgjithshëm i Aleancës, Boris Ruge, i drejtoi Prishtinës dhe Beogradit që të frenohen nga deklaratat dhe veprimet e njëanshme e të mendojnë për stabilitetin afatgjatë në Kosovë dhe rajon. Zyrtari i lartë qëndroi së fundi në Kosovë e Serbi ku diskutoi me autoritetet e të dyja vendeve për këtë çështje. Një ditë më parë ai takoi në Beograd presidentin serb Aleksandar Vučić dhe më pas shkroi në platformën X se tem diskutimi ishin edhe çështjet rajonale. Ne biseduam për çështje që përfshinin dhe sigurinë e përhershme në Kosovë. NATO ja pret që Serbia të ndihmojë në gjetjen e përgjegjësisë së plotë për aktet e dhunshme të majit dhe shtatorit 2003, ka shkruar ai, duke u referuar për leshjes së serbëve të veriut të Kosovës me trupat e KFOR-it majin e vitit të kaluar, ku mbetën të plagosur 90 ushtarë të NATO-s. Pak më vonë, shtatorin e atij viti, një grup serb është armatosur, të kryesuar nga ish nënkryetari i listës serbs Kamila Radojčić, vran një polic të Kosovës në fshatin Banjsk. Përpara vizitës në Beograd, Ruge ndaloi në Prishtinë ku takoi komandantin e forcave paqëruese të KFOR-it, Özkan Ulutash, dhe presidentin e Kosovës, Vjosa Osmani, me të cilën bisedoi pikërisht për çështjen e urrës mbi lumin Ibër, që ndan qytetin e Mitrovicës në jug me shumicë shqiptare dhe në veri me shumicë serbe. Zyrtari i lartë i NATO-s i bëri thirrje autoriteteve të Kosovës të frenohen nga veprimet e njëanshme që mund të krijojnë tensione. Guvernatori i Minnesotës Tim Walz pranoi nominimin e partisë së tij për të kandiduar për zëvendës president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në fjalimin e tij, Walz u drejtua veçanërisht shtresës së mesme të amerikanëve, për cilët tha se Kamala Harris si presidente do të ulte taksat. Mes emocionesh, guvernatori i Minnesotës Tim Walz pranoi nominimin e partisë së tij demokrate për të kandiduar për zëvendës president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ne do të flem vetëm kur të japim frymën e fundit, u shpreh ai, teksa falenderoi të pranishmit në atë që u konsiderua si rasti i parë i qëndrueshëm që pati për t'ju prezantuar kombit. Jemi të gjithë këtu sot për një arsye të bukur dhe të thjeshtë. E duam këtë vend. Ne nuk kthehemi prapa. Mendoj si përpara se t'i kërkojmë votat, i detyrojmë amerikanëve që t'u tregojmë atyre saktësisht se çfarë do të bënte Kamala si presidente. Nëse jemi shtresë mesme, Kamala Harris do të ul taksat tuaja. Nëse po mundoheni nga çmimet e barnave me recet, Kamala do të merret me Big Pharma. Nëse shpresoni të blini një shtëpi, Kamala Harris do të ndihmojë që ajo të bëhet e përballueshme. Dhe pavarësisht se kush jeni, Kamala do të ngrihet në këmbë dhe do luftojë për lirinë tuaj. Mes lotësh djali i tij 17 vjeçar tregoi me ngisht nga skena duke thirrur: "Ai atje është babai im." Shumë amerikanë nuk ishin dëgjuar kurrë për Walz-in para se Harris ta zgjidhte për kandidat për zëvendës president. A i foli mbi përvojën e ti si trener futboli, shërbimi në gardën kombëtare dhe për problemet e familjes e ti me fertilitetin. Të gjitha këto, pjesë e biografisë e ti që republikanët e kanë vënë në pikpyetje që kur Harris e përzgjodhi. Surpriza e mbrëmjes ishte Oprah Winfrey, e cila ju drejtua delegatve me një citat nga lideri të drejtave të njeriu John Lewis, duke u thënë se liria nuk është e lirë. Le të zgjedhim të vërtetën, le të zgjedhim derin, le të zgjedhim gëzimin, sepse kjo është më e mira për Amerikën. Walz është kritikuar për egzagjerimin e karrierës së tij. Bashortja e tij gjatë kësaj jave sqaroi se ajo nuk i është nënshtruar fertilizimit sipas metodës in vitro, siç kishte pretenduar Walz disa herë, por ajo tha se ka marrë trajtime të tjera fertiliteti. Republikanët po ashtu kanë kritikuar deklaratat e bëra nga Walz në 2018-ën, i cili kishte thënë se kishte mbajtur armë në luftë, edhe pse ka shërbyer në gardën kombëtare për 24 vjet. Ai në fakt asnjëherë nuk është dislokuar në një zonë lufte. Donald Trump u shfaq në një ambient të hapur për herë të parë pas atentatit që u bë më 13 korrik. Në podiumin ku mbajti fjalimin binte në sy xhami antiplumb sipas shtesë për sigurinë e tij. Nën masa të rrepta sigurie, kandidati për presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, mbajti fjalimin e tij të parë publik pas atentatit të dështuar më 13 korrik. Ajo që ra më shumë në sy ishte xhami mbrojtës antiplumb rreth podiumit ku republikani mbajti fjalimin. Më 13 korrik, gjatë një tubimi politik, Donald Trump i shpëtoi mrekullisht një atentati, teksa plumbi i gjakosi veshin e djathtë. Një burr nga turma e fansave humbi jetën nga të shtënat, ndërsa dy pjesëmarrës të tjerë pësuan lëndime të rënda. I dyshuari kryesor, 20 vjeçari i quajtur Thomas Matthew Crooks, u ekzekutua nga një snajper i shërbimit sekret.
që atëherë Trump ka marrë pjesë në një duzinë ngjarjesh, por vetëm në ambiente të mbyllura. Ai siguroi mbështesit e tij në Pensilvani në fund korrikut duke thënë: "Ne nuk do të braktisim tingjet tona në natyrë." Sipas protokollit standard për çështjet e sigurisë, shërbimi sekret zgjodhi të mos komentojë mbi masat e shtuara ndaj tij. Trump, së bashku me zvoncin e tij G.D. Vance, u takua me mbështesit në një muze të aviacionit në Karolinën e Veriut. Kjo paraqitje në një shtet kyç shihet si një përgjigje ndaj Konventës Kombëtare Demokratike, ku kundërshtarja Trump, Kamala Harris, do të marrë zyrtarisht nominimin si kandidate presidenciale. Lufta në Gaza duket se nuk do të ndalet, marrveshja për një armpushim mes Izraelit dhe Hamasit që po ndërmjetësohet nga Katari dhe Egjipti ka dështuar. Presidenti Amerikan Joe Biden nuk e ka pritur mirë lajmin duke i kërkuar kryeministrit izraelit që të bëjë më shumë lëshime. Presidenti Amerikan Joe Biden zhvilloi një bisedë telefonike me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu lidhur me përpjekjet për arritjen e një marrëveshje armpushimi në Gaza dhe lirimin e pengjeve. Telefonata erdhi pak pasi shefi i diplomacisë amerikane Antony Blinken u kthye nga lindja e mesme duar bosh, pa vulosur siç presonte marrëveshjen e shumë diskutuar të pushimzjarrit mes shtetit hebre dhe militantëve të Hamasit. Blinken dhe ndërmjetësit nga Egjipti dhe Katari i kishin varur shpresat tek një propozim amerikan që synon ngushtimin e hendekut mes dy palëve në luftën tashmë 10 mujore në Gaza. Presidenti Biden foli me kryeministrin Netanyahu për të diskutuar rreth armpushimit dhe marrëveshjes së lirimit të pengjeve, si dhe mbi përpjekjet diplomatike për uljen e tensioneve në rajon, nënvizohet në një deklaratë shtëpisë së bardhë. Në telefonatën me udhëheqësin izraelit mori pjesë edhe zëvendës presidentja Kamala Harris, e cila sot merr zyrtarisht në Konventën Demokrate emërimin si kandidate për presidente e SBA-s në zgjedhjet e 5 nëntorit. Detajet e tjera mbi telefonatën nuk ka, por një zyrtar amerikan që ka dieni mbi çështjen pretendon se Biden i pritej të ushtronte presion mbi Netanyahun me qëllim zbutjen e një kërkese të re të Izraelit për të mbajtur trupa përgjatë korridorit toksor Filadelfi mes Egjiptit dhe Gazës. Hamasi kërkon të rreqen e plotë të Izraelit nga Gaza, përfshirë edhe këtë rriptoke 14.5 kilometra mes saj dhe Egjiptit. Izraeli insiston ta mbaj kontrollin e korridorit, të cilin e pushtoi në fund të muajit maj, pasi shkatroi 10 tunele poshtë, për të cilat thotë se përdoreshin nga militantët e Hamasit. Trupi i manjatit Mike Lynch dhe vajzës së tij janë gjetur, por prokuroria italiane po heton se pse në tragjedinë që fundosi superjahtin në Itali kanë vdekur vetëm të pasurit. Prokurorët italian kanë nisur një hetim teksa shumë pikpyetje duket se rrethojnë fundosjen e superjahtit Baijën pranë Sicilisë. Pesë trupa të pajetë u gjetën një ditë më parë në varkën që ka përfunduar 50 metra në thellësi. Mes viktimave është dhe pronari i saj, miliarderi Mike Lynch dhe vajza e tij 18 vjeçare Hana. Teksa 15 nga 12 të ftuarit dhe 10 anëtarët e ekipazhit shpëtuan, në mesin e të vdekurve janë veç manjatit Lynch dhe së bijës, edhe pasaniku tjetër, presidenti i Morgan Stanley International, Jonathan Bloomer dhe gruaja e tij Judy, si dhe avokati Chris Morvillo. Bashkëshortja e këtij të fundit, Neda, nuk është gjetur ende. Hetuesit po verifikojnë përse balancuesi i varkës në ujë nuk ishte ulur plotësisht, pavarësisht parashikimeve meteorologjike për një përkeqësim të motit dhe raportimeve për kapakët e lënë të hapur. Disa ekspertë sakaq kanë tentuar të rikrijojnë situatën se çfarë duhet të ndodhë në të vërtet me një jahtë si Baijën në mot me stuhi. Sipas tyre, normalisht në vend që të përmbyset, direku i varkës duhet kthehet shpejt lart në pozicionin e tij. Jahti 56 metra i gjatë menaxhohej nga kompania Kemper and Nicholson's International. Emigracioni palishëm është një fenomen që ka goditur më shumë se këdo në Europën perëndimore Gjermaninë. Vendi numëron një rritje prej 33.4% në vitin 2023, krahasuar me 2022-shin. Të dhënat e policisë federale gjermane tregojnë se gjatë 2023-shit numri i emigrantëve të palishëm në vend është rritur me 33.4% krahasuar me një vit më parë. Në raport nënvizohet se numri personave të hyrë ilegalisht është mbi 266.000. Shumica e tyre janë kapur nga policia federale. Vendet kryesore të origjinës së klandestinëve që hyjnë në Gjermani ilegalisht janë Siria, Turqia dhe Afganistani. Shumica e tyre janë ndihmuar nga kontrabandistët dhe trafikantët e qenieve njerëzore. Sa kaq vihet edhe një largim masive të rinjve nga Europa juglindore drejt Perëndimit. Vitet e fundit rajoni Ballkanit Perëndimor është prekur rënë nga largimi brezit të ri.
Sipas dhënave të Qendrës Federale Gjermane për Edukimin Politik, pothuajse 1 në 3 banorë të Maqedonisë së Veriut tani jetoni jashtë kufive. Autoritetet federale tërheqin vëmendjen për faktin se emigrantët kontribuojnë ndjeshëm në mirëmbajtjen e familjeve të tyre në vendlindje. Situata politike në Ballkan është ende e pasigurt, edhe 30 vjet pas luftrave në ish Jugosllavi. Mosmarrveshjet e Serbisë me Bosnjë-Hercegovinën, me Kosovën, Malin e Zi dhe Kroacinë, apo përplasjet e kësaj të fundit me Malin e Zi dhe tensionet në Maqedoninë e Veriut janë rritur së fundi. Ekspertët thonë se të rinj nuk duan të jetojnë në një vend ku çdo ditë ka raportime për shpërthimin e mundshëm të luftës, ndërsa nënvizojnë nevojën për më shumë sundim të ligjit, më shumë drejtësi dhe më pak nacionalizëm. Plani i sekreti i Shteteve të Bashkuara për ndryshuar strategjinë në lidhje me armët bërthamore ka alarmuar Kinën, që e konsideroi një manovër nga amerikanët për të fituar e përsi. Kina është e shqetësuar pasi New York Times njoftoi se Shtetet e Bashkuara kanë miratuar një plan sekret për të sforcuar përqendrimin e strategjisë së tyre bërthamore nga Rusia dhe për të ballafaquar me armët e shtuara bërthamore të Pekinit. Sipas artikullit që New York Times zbotoi të martën, presidenti amerikan Joe Biden miratoi në mars një udhëzim të ri për përdorimin e armëve bërthamore, një dokument sekret që përcakton se si Shtetet e Bashkuara do t'i përdorin armët bërthamore në një konflikt të mundshëm. Sipas shkrimit, dokumenti i cili përditësohet çdo 4 vjet e riorienton strategjinë perëndaluese bërthamore për të ballafaquar me zgjerimin e shkallës së gjerë të arsenalit bërthamor të Kinës. Dokumenti po ashtu urdhëron forcat amerikane që të bëjnë përgatitje për të përballur me sfida të bashkërenduara bërthamore nga Kina, Rusia dhe Korea e Veriut. I pyetur për njoftimin gjatë konferencës për shtyp të mërkurën, zëdhënësi i Ministrisë së Jashtme kineze akuzoi Shtetet e Bashkuara se posajojnë teori mbi kërcënimin bërthamor të Kinës dhe po gjejnë justifikime me synimin për të krijuar përparësi strategjike. Shumë analistë janë gjithashtu të shqetësuar për bashkëpunimet e shtuara ushtarake dhe diplomatike ndërmjet Rusisë dhe Kinës. Fondi i vyeri veprimtarisë letrare të shkrimtarit madh Ismail Kadare do të ruhet në një pavion të veçantë të drejtorisë së përgjithshme të arkivave. Çdo vepër letrare, shënim apo dhe një roman i papërfunduar i gjeniu të letrave shqipe Ismail Kadare është pasuri kombëtare. Për këtë arsye ato do të depozitohen në drejtorinë e përgjithshme të arkivave. Këtë lajm e ka dhënë vetë kreu i qeverisë Edi Rama. Fondi i vyer i veprimtarisë letrare të shkrimtarit të madh Ismail Kadare do të ruhet në një pavion të veçantë të drejtorisë së përgjithshme të arkivave. Familjarët e shkrimtarit të madh kanë dorëzuar për ruajtje, administrim, restaurim dhe digitalizim të gjithë koleksionin e tij letrar, përfshirë dorëshkrime, skicidesh, dorëshkrime të veprave të pabotuara, si dhe drafte fillestare të punimeve të tij. Por para se ky lajm të publikohej, ka qenë veti madhi Kadare që ka vendosur që krimtaria e tij letrare të ruhet në Shqipëri, duke refuzuar kështu kërkesën e shumë shteteve të Europës, të cilët donin të ishin ruajtës të veprës Kadare. Për familjarët e tij, çdo dorëshkrim i Kadares duhet të jetë jo vetëm për të ruajtur, por edhe për të studiuar dhe frymzuar njerëzit e apasionuar pas gjuhës dhe letërsisë. Afruar plot institucionet të huaja që ushin franceze, Universiteti i Sorbonës, Akademia e Francës, ata donin të merrnin plotësisht ose pjesërisht një pjesë të arshivave, sigurisht me mendimin e Ismailit. Erdhi dhe një propozim shumë interesant nga Universiteti i Princetonit në New York. Nuk di thash duhet të bëj, sepse unë dua që arkivi të kthehet në Shqipëri, por nuk di cilit institucion t'ja besoj. Vendosa me iniciativën time t'ja plotësoj këtë amanet duke ju bërë juve besimin total. Se presoj që një kohë të dytë, arkivi do lejoj aksesin e studiusve, kritikve letrarë, studentve të letërsisë ose studentve në gjithë anët të vinë ta konsultojnë, ta studiojnë edhe ta mbajnë gjallë arkivin. Të mbash të paprekur dhe të padëmtuar skicat, idenë dhe veprën e Kadares, që është e përkthyer në më shumë se 50 gjuhë të botës dhe e lexuar nga miliona njerëz, është fat, përgjithësi dhe krenari njëkohësisht. Është nder dhe kënaqësi për drejtorinë e përgjithshme të arkivave që tashmë është pasuruar me një fond të veçantë të Ismail Kadares, dorëshkrime të rralla të cilat shkrimtari ynë i madh kombëtar i ruante shtëpinë e vet, i ruante dhe në fakt e kanë shoqëruar kudo ku ka shkuar, në Francë, në Durrës apo në Tiranë. Zemra Kadares pushoi mëngjesin e një korrikut, për vepra e tij do të jetë aty e përjetshme.
duke pritur lexuese, duke frymzuar shkrimtarë të rinj për të hedhur në letër veprat e së ardhmes. Dhe ishte gjithçka për lajmet e mesditës këtu në Top Channel, të nderuar shikues, për trejat më të fundit na vizitoni në topbizchannel.tv. Ndahemi bashkë, mirupafshim.